Ne kemi parë zjarrvënie, sabotim dhe më shumë. Veprime të rrezikshme të kryera me pakujdesi në rritje, tha Ken McCallum, kreu i MI5, Agjencia e Brendshme e Sigurisë dhe Kundërzbulimit të Britanisë, në një përditësim të rradh mbi kërcënimin e paraqitur nga Rusia dhe GRU, Agjencia e saj inteligjencës ushtarake. GRU në veçanti është në një mision të qëndrueshëm për të krijuar kaos në rrugët britanike dhe evropiane, tha i MI8-tetor. Lufta e Rusisë në Ukrainë është shoqëruar me një crescendo agresioni, përmbysje dhe ndërhyrje e gjetë. Në veçanti, sabotimi rus në Evropë është rritur në mënyrë dramatike. Niveli i rrezikut ka ndryshuar, tha në shtator zëvendës admirali Nils Andreas Stensons, kreu i shërbimit të inteligjencës norvegjeze. Sir Richard Moore, shefi MI6, Agjencisë Britanike të Inteligjencës së Jashtme, e tha të më troç. Sinqerisht, shërbimet e inteligjencës ruse janë bërë pak të egra. Mercenarët e Kremlinit kanë shtrydhur rivalët perëndimor nga disa shtete afrikane. Hakerët e saj, thanë shërbimet e sigurisë së Polonisë, janë përpjekur të paralizojnë vendin në sferën politike, ushtarake dhe ekonomike. Propagandistët e saj kanë përhapur dezinformata në mbar botën. Forcat e saj të armatosura duan të vënë një armë bërthamore në orbit. Politika jashtme ruse është përfshirë prej kohësh në kaos, tani duket se synon pak më shumë. Filloni me verën e sabotimit. Në prill, Gjermania arrestoi dy shtetas gjermano-rus me dyshimin se po planifikonin sulme ndaj objekteve ushtarake amerikane dhe objektivave të tjera në emër të GRU. Në të njëjtin muaj, Polonia arrestoi një burrë që po përgatitej të transmetonte informacionin e GRU-s në aeroportin Rzeszów, një qendër për armët në Ukrainë, dhe Britania akuzoi disa burra për një sulme zjarrvënie në një firmë logjistike në pronësi të Ukrainës në Londër. Burrat u akuzuan për ndihmën e grupit Wagner. Një grup mercenarësh tani nën kontrollin e GRU. Në qershor, Franca arrestoi një shtetas rus ukrainas, i cili u plagos pasi tentoi të bënte një bombë në dhomën e tij të hotelit në Paris. Në korrik, doli se Rusia kishte komplotuar për të vrarë Armin Papperger, shefin e Rheinmetall, firmës më të madhe gjermane të armëve. Më 9 shtator, trafiku ajror në aeroportin Arlanda të Stokholmit u mbyll për më shumë se 2 orë pasi dronët u panë mbi pista. Ne dyshojmë se ishte një veprim i qëllimshëm, tha një zëdhënës i policisë. Zyrtarët amerikan paralajmërojnë se anijet ruse po zbulojnë kablot në Nujore, edhe atje ku Rusia nuk ka përdorur dhunën. Ajo ka kërkuar të trazojë tenxhere në mënyra të tjera. Shtetet baltike kanë arrestuar një numër personazh për ato që ata thonë se janë provokime të sponsorizuara nga Rusia. Zyrtarët francezë të inteligjencës thonë se Rusia ishte e përgjegjëse për shfaqjen e arkivoleve të mbështjellë me flamurin francez dhe që mbanin mesazhin ushtarët francezë të Ukrainës, të lënë në kullën e Eiffel në Paris në qershor. Shumë nga këto veprime kanë për qëllim nxitjen e kundërshtimit ndaj ndihmës për Ukrainën, por të tjerat synojnë thjesht të zgjerojnë ndarjet në shoqëri të gjitha llojeve, edhe nëse këto kanë pak ose aspak lidhje me luftën. Franca thotë se Rusia ishte gjithashtu pas grafiteve të 250 yjeve të Davidit në muret në Paris në nëntor, një përpjekje për të nxitur antisemitizmin, i cili është rritur që nga fillimi i konfliktit Izrael-Hamas. Pjesa më e madhe e aktivitetit të Rusisë ka qenë virtuale. Në prill, hakerët me lidhje me GRU-n duket se kanë manipuluar sistemet e kontrollit për implantet e ujit në Amerikë dhe Poloni. Në shtator, Amerika, Britania, Ukraina dhe disa vende të tjera publikuan detajet të sulmeve kibernetike nga njësia 29155 e GRU-s, një grup që ishte i njohur më parë për atentate në Evropë, duke përfshirë një përpjekje të dështuar për të helmuar Sergei Skripal, një ish oficer i inteligjencës ruse. Përpjekjet kibernetike të GRU, të cilat kishin vazhduar të paktën që nga viti 2020, nuk synonin vetëm spionazhin, por edhe dëm reputacioni, duke vjedhur dhe rrjedhur informacione dhe sabotim sistematik, duke shkatruar të dhëna sipas Amerikës dhe aleatëve të saj. Strategjia e politikës së jashtme të Rusisë, e publikuar në vitin 2023, ofron sigurinë e butë dhe se ajo nuk e konsideron veten armik të perëndimit dhe nuk ka qëllime të këqija. Një shtese e klasifikuar e marrë nga Washington Post nga një shërbim inteligjent evropian sugjeron të kundërtën. Ai propozon një strategji gjithëpërfshirëse të kontrollit kundër një koalicioni të vendeve jo miqësore të udhëhequr nga Amerika. Kjo përfshin një fushat informative ofenduese midis veprimeve të tjera në sferën ushtarako-politike, tregtare, ekonomike dhe informative psikologjike. Qëllimi përfundimtar, thekson ai, është të dobësoj kundërshtarët e Rusisë. Kjo nuk do të thotë se Rusia është e pandalshme, ajo është gjithnjë më shumë një partner i vogël i Kinës. Ndikimi i saj ka rënë në disa vende si në Siri, ajo nuk mbështet gjithmonë përfaqësuesit e saj. Dhjetra luftëtar Wagner u vranë në një prit nga rebelët malian, të ndihmuar nga Ukraina në korrik. Dhe subversioni rus mund të ndërpritet, thot Sir Richard, nga puna e vjetër e sigurisë dhe inteligjencës për të identifikuar oficerët e inteligjencës dhe përfaqësuesit kriminal që qëndrojnë pas saj.
Fakti që Rusia po mbështetet gjithnjë më shumë te kriminalët për kryer këto akte, sërish për shkak se spionët rus janë dëbuar masivisht nga Evropa, është një shenjë dëshpërimi. Përdorimi i përfaqësuesve nga Rusia zvoglon më tej profesionalizmin e operacioneve të tyre dhe mungesa imunitetit diplomatik rrit opsionet tona përçarse, thot McCallum. Ndryrja ruse synon të ushtrojë presion mbi NATO pa provokuar një luftë. Ne kemi gjithashtu vija të kuqe, thot zonja Hill, dhe Putini po përpiqet t'i ndjejë ato jashtë. Por nëse ai drejtohet vërtet nga një frymë revolucionare, i bindur se perëndimi është një ndërtesë e kalbur, kjo sugjeron se do të kapërcehen më shumë linja në muajt dhe vitet në vijim, marr nga The Economist.